الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا أما بعد فنحمد الله تبارك وتعالى أن جمعنا في هذه الليلة مع شيخنا في هذا المسجد المبارك إن شاء الله تعالى ونحن على صدد محاضرة وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي دار الإفتاء البسام خير الجزاء التي استضافت الشيخ ونشكر جميع الإخوة الذين قاموا بمشايعة الشيخ ومجيئه إلى تيرانا وإن شاء الله تعالى يعني نحن كما أخبرناكم الشيخ جاء من الكويت وطبعا أعجب بألبانيا فأسأل الله تبارك وتعالى أن يجزيه خير الجزاء وأن يجعل تعبه وخطواته في ميزان حسناته يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم فإلى المحاضرة إن شاء الله تعالى مباشرة حتى نستغل الوقت والفرصة ما يمنع الله تجد مشيش متمشير واسد فلندرم الله جل جلاله وزوت كريوس نبوترة Mirësi dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun xhelel xhelaluhu për mirësitë dhe beqatitë e tij pa numërta. Falënderojmë Zotin i cili na ka dhënë shumë mirësi në këtë fe dhe normalisht ky takim dhe ky tubim sot në këtë xhami është për mirësive të Zotit ndaj nesh. Është mirësi që kemi në mesin ton hoxhën e nderuar i cili ka ardhur nga Kuwaiti për të mbajtë disa legjërata këtu në Shqipëri. Normalisht në duhet si obligim fetar të falenderojmë Myftininë e Elbasanit, e cila eftoi shejhun në Shqipëri dhe të gjithë vëllezërit të cilët e kanë shoqëruar shejhun në shëtitjen e tij që ka pasur këtu në Shqipëri. E rëndësishme është që ne t'i lutemi Zotit për hoxhën që ta shpërblej me të mirat e tij, lodhin e tij dhe mundin e tij ta vendos në peshorën e ditës e veprave të tij ditën kur do të takojmë Zotin Gjellë Gjellaluhu, atë ditë ku nuk bëndo bia së pasuria, asë parsarësit. Do t'ja lejmë fjallën me njëherë shejhut, insha Allahu Teala, për të mbajtur ligjëratën e ti, e cila normalisht, si që dini, do t'jetë rreth tematikave të islamit. Atëherë, ja lejmë fjallën hoxhës, Zotit e shpërbleft. Salamu alaikum, rahmetullahi, barakatuh. Alim, salam. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. أنا هذه أول زيارة لي لأوروبا وليست لألبانيا فقط. ما يمنع الله تجد مشيش ومتمشير واسد فلنرم زوت جل جلاله ومرسيد لبكيمة الله تشوفشن بتداشو نتي ذا درقوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم ذا مجيد بسمتار ذا بسمتار چه ندیکن ذا پاسن روغو نتي درين دين جوكيمت يو پشندس سپاري مي پشندت الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Me thënë drejtën thot, mbas falënderimit të Zotit dhe salavateve në pejgamberin alayhis salam, dua të them se faktikisht është hera e parë që unë dal nga Kuwaiti për në Evropë, kështu që jo vetëm kam ardhur për herë të parë në Shqipëri, po është hera e parë që unë dal nga Kuwaiti. Walhamdulillah anna ziyarati li Albania aw Europa kanat ila al-masajid wa ila ikhwan al-muslimin. Dhe falënderoj Allahun xhalla xhelaluhu i cili më ka mundësuar që në këtë udhtim vizitoj vëllezërit e mi besimtar, vizitoj xhamiat e Shqipërisë. نسأل الله الذي جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا في الجنة يا رب. ألوس الله جل جلاله سيشنا غباشكوار نكتر جميع برهير تزوتت نباشكوين جنة تتيمة ميرا. آمين. يقول الله تبارك وتعالى عن الإنسان أن الإنسان يقول يوم القيامة يا ليتني قدمت لحياتي. الله جل جلاله كرفلت بر نيريون نقرآن tregon një moment të njeriu të mbotën tjetër dhe ditën e gjykimit. Do thot njeriu as sikur të kisha bërë për veten time sa kam qenë gjallë. Ma al-maqsud bil haya? Wa ma hiya al-hayat allati yatamanna al-insan ya laytani qaddamtu li hayati? Ayu haya? As sikur të kisha punuar për jetën time. Thot çfarë ka për qëllim Zoti me fjalën për jetën time? Ayu haya? Ana sa'alhum su'al. Tani të bëj një pyetje juve, kur thot Zoti se njeriu ditën e gjykimit do të thotë ah sikur të kisha punuar dhe të kisha vepruar për jetën time. Çfarë ka për qëllim? Po ju pyet tani, po ju pyet juve, çfarë ka për qëllim Zoti me fjalën për jetën time? Hm?
العجوز وذاك يقول الآخرة المقصود. طيب إذا كانت حياتي هي الآخرة فما هي حياتنا الآن؟ مير ثوت نقصه është jeta ime për gjithë gjashtë shumë e goditur. Thot nëse është jeta ime në këtë jetë qëllimi i ahiret, kisha për të kisha punuar për jetën time. Atëherë po kjo jeta këtu në këtë botë çfarë është? هي الحيوان هي الحياه الحقيقيه اي حياتنا هذه لعب faktikisht jeta kësaj bote nuk është jetë vetëm se një lojë Allahu qala hadha inma alhayatu ad-dunya la'b Zoti e thot në Kur'an jeta kësaj bote nuk është jetë vetëm se një lojë si një lojë يعني انت تعمل الان الذي يشتغل من الصباح الى المساء ويدرس ويل كل هذا لاجل اللعب هذا çdo gjë që bën njeriu në këtë botë është si një lojë mëson lodhet punon nga mëngjesi në darkë stresë, mundë, probleme, gjitha kjo si një lojë. Edhe nurid an na'mal al-haya. Al-haya al-haqiqiyya, al-hayawan hi dar al-akhirah. Atëherë duhet punojmë për jetën e vërtetë, se kjo nuk është kjo është si puna e miraxhit. Do të ikë shumë shpejt. Atëherë njeriu duhet punojë për botën tjetër, ajo është e vërteta. Sanad kur bi idhnillah fi hadha al-muhadara qissat al-akhirah. Qissat al-insan al-mu'min mundu an tabda hayatahu al-haqiqiyya. Dua që në këtë ligjërat ju flas për jetën e vërtet, pra për jetën e botës tjetër, se si do të përballet besimtari me të që është nga momenti i parë që fillon jeta e botës tjetër e në vazhdim. Al-hayat al-haqiqiyya lana tabda min al-maut. Jeta e vërtet për njeriu fillon me vdekjen e tij, në momentin që vdes fillon jeta e tij e vërtet. Fa idha mat al-insan intahat ad-dunya intaha al-la'b yabda al-an al-haya. Nëse njeriu largohet nga kjo botë dhe vdes, do të thotë se loja ka mbaruar, atëherë mbetet që të fillojë jetën serioze, jetën e vërtetë. Senat Kur'an qissat al-mu'min, al-'abd at-tayyib as-salih, alladhi yuhibbu Allah subhanahu wa ta'ala, mundu an tabda hayatuhu al-haqiqiyya, lahzat al-maut ila an yadkhul al-jannah. Dua që të përmend në këtë ligjërat jetën e besimtarit, qysh nga momenti që ai do të lejë jetën në kësaj bote dhe do të fillojë jetën e vërtetë, deri pra kur të lind kur të lind në botën tjetër, pra që do të fillojë jeta e tij e vërtet deri në fund. أول ما تأتي لحظة بداية الحياة الآن ستنتهي حياة المؤمن في الدنيا بقضاء من الله وقدر المؤمن عاش 50 60 70 سنة الآن لحظة الموت فيرسل إليه الملائكة مع ملك الموت Atëherë do të fillojmë flasim për lindjen e njerëzit dhe për jetën e tij të vërtetë, që fillon me mbarimin e jetës së kësaj bote. Një grup i madh melajkësh, të udhëhequra nga meleku i vdekjes, drejtohen për tek besimtari, i cili mund të ketë jetuar 50, 60, 70 vjet. Tatil melajka huwa qad yakun fi al-bayt aw fi makan al-amal aw fi al-masjid aw fi al-shari', Allahu a'lam. Me lajket i vinë, thot, pavarësisht sa i mund tjetë në punë, mund tjetë në gjumë, mund tjetë në shkollë, mund tjetë në xhami, mund tjetë në rrugë. Vjen ai momenti dhe grupi i gatshëm dërgohet. Tëtë il me lajke lë l'abd l'mu'min, wa të rridën të akhëdhë ruhe. Wa hëtta la jefza' wa la jakhaf. Awel ma të ati, të tammine. La të khaf, wa la të hizën. Normalisht, po bëhet fjallë këtu për jetën e besimtarit, për muslimanin, për besimtarin e vërtet. Momentin thot që i vinë me lajket, besimtarit, në atë moment që mos trembet dhe të mos friksohet, i japin shenjat e para të përgëzimit. I thonë, mos u shqetëso, mos u frikso dhe mos u trembë. Ja kullu nëhnu maak, se në dhallu maak e mirë l'an, ila në të ku më sa'e. I thonë me lajket, ne do t'jemi me ty nga kjoj moment dhe do të shoqërojmë dhe e kur të bëhet qiameti. Alan ju ridhun anjen të zihun ruha, të khrujën ruh min al gjesed. كيف تخرج الروح من جسد المؤمن مثل ما يخرج الماء الى هذا بكل سلاسه ونعومه vjen momenti që do të marrë shpirtin e shpirti është esenca e jetës tek njeriu si do të merr shpirti besimtarit normalisht që do të jetë shumë e thjeshtë dhe shumë e lehtë njësoj si uji që hoxha derdhi kaq lehtë kaq thjeshtë dhe kaq butë do t'ja nxjerrin trupin do t'ja nxjerrin shpirtin nga trupi besimtarit ياخذها ملك الموت فيسلمها الملائكه الملائكه في شيء جاهز في كفن من الجنه وطيب من الجنه يضعون هذه الروح في هذا الكفن ويغطونها ويطيبونها في هذا الطيب كله من الجنه امر ملك يفدكيس
Angjëlli i vdekjes e merr shpirtin e besimtarit nga trupi i tij dhe me të është një grup i gatshëm me lajkesh, cilët kanë me vete pëlhur nga pëlhura e xhenetit dhe vendosin shpirtin e besimtarit në pëlhurën e xhenetit dhe e mbulojnë me pëlhurën e xhenetit dhe pastaj e parfumosin me parfumin e xhenetit që normalisht ne nuk e dim çfarë mrekullie ndodh në ato momente. Thumma yas'adun biha ila as-sama. Wa kull ma wasalu ila sama min as-samawat, al-mala'ika tashum hadhihi ar-raiha at-tayyiba. Taqul rihu man hadhihi? At-tayyiba fi al-jasad at-tayyib, man hadhihi? Fayaqulun hadhihi ruh fulan ibn fulan. Dhe në momentin që e marrin dhe vendosin në pëlhurën e xhenetit dhe e lyjnë me parfumin e banorëve të xhenetit, ngjiten melajket me shpirtin e besimtarit për lart në qiej. Dhe sa herë që kalon ky shpirt në këtë pëlhur në melajke dhe në grupet e melajkeve, melajket e njën këtë erën e shpirtit mirë, parfumit gjenetit habiten, që thonë, qëne këj parfum ka që mirë, kjo erë ka që mirë. Edhe përgjigjen me lajke që e shëqërojnë, e shpirti i filan besimtarit mirë. Hatta ju tam inun e lëmu'men, e lë melajke të kull li hadhi rruh lati të khrujt minë gjesed, khrujji e jetu hal rruhu të tajjibë, kanët fil gjesed i të tajjibë, اخرجي الى روح وريحان ورب راض غير غضبان ملائكه مومنتين që nxjerrin dhe duan ta nxjerrin pra kët shpirt nga trupi i njeriu i drejtohen duke i thënë o shpirt i mirë dil nga ky trup i mirë dil në mirësitë dhe begatitë e Zotit se do të kesh të bësh me një Zot i cili është i kënaqur prej teje dhe kur nuk do të hidhrohet prej teje yasadun biha ila sama thumma وعد من الله سبحانه وتعالى ان هذه الروح لابد ان ترجع الى الجسد قال الله منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تاره اخرى انجيتت نجيي dhe pasi mbaron procedurat e qijeve Zoti ka premtuar se do ta kthej përsëri në trupin e saj në tokë. Allahu në Kur'an thot prej saj ju kemi krijuar në të do t'ju kthejmë përsëri dhe prej saj do t'ju ringjallim përsëri. Kështu që kthehet shpirti në trupin e njeriu në varr. الان الناس يحملونه الى المقبره ليدفنوه وهو محمول على الاكتاف هو يقول لمن يحمله قدموني قدموني بسرعه الى القبر لانه يعلم ويرى ان هناك نعيم في القبر ينتظره ndërkohë njerëzit e kanë marr trupin e njeriu të vdekur ku fomën e kanë marr mbi supet e tyre ndërkohë po mbartë trupi shpirti i shoqëron dhe ju thot njerëzve shpejt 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 sepse ai sheh atje në varr sheh mirësitë e Zotit, bekimet e Zotit, sheh mrekullitë e Zotit dhe nuk duron më që tri, po do sa më shpejt që të shkojnë në varr për të arritur mirësitë dhe begatitë të mallit të Zotit. Thumma yadfinuna, yad'una fi al-qabr wa yadfinuna wa hum yadhhabun wa yabkun wa huwa sa'id. Njerëzit e vendosin atë në varr dhe në momentin që e vendosin në varr dhe mbulojnë trupin e tij dhe njerëzit mërzit, njerëzit duke qarë etj. Ndërkohë që ai në varrin e tij është i lumtur dhe i gëzuar. أول ما يكون في القبر يأتيه الملكان فيسألانه من ربك فيجيب بكل طمأنينة ربي الله الله يثبته ما دينك يقول ديني الإسلام من نبيك نبي محمد صلى الله عليه وسلم فعندئذ يفرح نات مومنت që vendoset në varrin e tij dhe largohen njerëzit nat moment vin dy melajke në varr për ta pyetur për tre pyetjet e njohura. Dhe besimtari i mirë i përgjigjet këtyre pyetjeve me qetësi, me siguri dhe me rehati. Kush është Zoti yt? Zoti im është Allahu. Kush është feja jote? Feja ime është Islami. Kush ka qenë profeti, të cilin ti e ke pasuar dhe ke besuar në të? Ai ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thumma yatihi rajul wa huwa fi al-qabr. Rajul bi libas jamil رائحة طيبة وجه أبيض فهذا الميت المؤمن يقول لهذا الرجل من أنت؟ نات مومنت بس يلارغوهن ملايكت يفين نيري يباشم يهيشم يبوكر يفشور مير يبارفوموسور يفين نات مومنت نوار ذا بسنتار هبيتت يثوت بطي كوشية شنتك تو فيقول أنا عملك الصالح
Ai do t'i përgjigjet, un jam punët e mia që ti ke bërë në dynja. Ana salatuk, ana siyamuk, ana sadaqatuk, ana birruk bi walidejik, ana haqjik wa umratuk, ana kull a'malik saliha. Ai do t'i thot, un jam punët e tua të mira, që do të thot, ai është namazi i ti, ai është agjërimi i ti, ai është haxhi i ti, ai është umra i ti, ai është dhikri i ti, ai është respekti ndaj prindërve, ai është sadakaja, ai është çdo gjë që ai ka bërë punë të mira në këtë botë, i kthehen në një njeri të pashëm, të ishëm dhe të bukur, i cili do të rrinë varr për të bërë shoqëri deri në ditën e kiametit. Wa yakunu hadha jalisuhu fi qabrihi. E ky do të jetë me të dhe do të rrijë me të dhe do ta shoqëroj në varrin e tij. Thumma hadha al-mu'min yuftah lahu fi al-janna babain mithla ash-shabakin. Besimtarit në xhenet në këto momente i hapen dy dritare ose dy dyer. Wa huwa fi al-qabr al-an yara shabak min huna wa shabak akhar min huna. Ai thot është në varrin e tij dhe i hapet një dritare dhe një dritare. Yuftah hadha al-awwal fayara maq'adahu min al-janna makana bayta fi al-janna. Yuqal hadha baytuk li'annaka ata'ta Allah. I hapet një dritare dhe i thuhet aty ai nga ajo dritare shef vendin e tij në xhenet, shpinën e tij në xhenet. Mirësitë që Allahu xhelaluhu ka përgatitur për të në xhenet dhe i thuhet, "Ky është vendi yt, sepse ti je bindur Allahu xhelaluhu dhe ke bërë vepra të mira." Thumma yuftah lahu bab ila an-nar, wa huwa fi al-qabr. Shubak ila an-nar, nar jahannam. Fayara 'adhabaha wa harraha, thumma yuqalu lahu, "Hadha makanuk law 'asayta Allah." Dhe i hapet një dritare nga zjarri i xhehenemit dhe shef në xhehenem dënimin, ndëshkimin dhe problemet që ka zjarri i xhehenemit. Dhe aty në atë moment i thuhet, "Ky do të ishte vendi yt në xhehenem nëse ti nuk do të ishe besimtar." Falamma yara hadha yafrah. Walamma yara hadha laysa makan yughlaq, yaqul rabbi aqim as-sa'a, rabbi aqim as-sa'a. Në momentin që kjo mbyllet dhe kjo hapet, ai gëzohet shumë dhe lumturohet dhe thotë, "O Zot, sa më shpejt bëj kiametin, o Zot, sa më shpejt bëj kiametin." Ne urid hadha an-na'im, urid an yadhhab ila al-jannah. Sa këtë mirësi dhe këtë begati të xhenetit. Thumma yuwassa'u lahu fi qabrihi 70 dhira'. Pastaj zgjerohet varri 70 kut. Wa yuqalu lahu nam nawmat al-arus. Dhe në atë moment aty do t'i thuhet, "Flej siç flen dhëndri në natën e martesës." Hadha an-nawm muddatuhu basita. هذه السنوات كلها ليوم القيامه هو لا يشعر بهذا الطول هي نومه قصيره ثم تقوم الساعه عنده فاكتيكيش pavarësisht se janë më mira apo më me qindra mira vite nga bota e varrit deri në ditën e gjykimit besimtari nuk i ndjen fare i duket shumë e shkurtër momenti kur do të çohet pastaj për dalë përpara Zotit ثم ياتي يوم القيامه فينفخ الصور فيموت الناس كلهم بوعد من الله سبحانه وتعالى وموعد لا احد يعلمه. Pastaj vjen dita e gjykimit dhe momenti i ringjalljes ku fryhet në sur dhe gjithçka mbi sipërfaqen e tokës prej gjallësave do të vdes. Ne nuk e dim se kur do të ndodhë ajo ditë, ama që do të ndodhë, kjo është e sigurt. Thumma ba'd 40 yunfakh fi sur nafkha thaniya fiqum an-nas kulluhum min Adam alayhi salam ila qiyam as-sa'ah kull al-bashar yakhrujun. Pastaj mbas 40 me papërcaktuar këto 40 ja se çfarë është i fryhet për herë të dytë surit, pra Boris ose Bririt, më mirë themi shqip, dhe njerëzit ringjallën të gjithë pa përjashtim nga Ademi alayhi salatu vesselam deri tek njeriu i fundit që e ka përjetuar kiametin. Thumma nafkha thalitha. Fiyuhsharun kulluhum ila ardh al-mahshar, ardh ghayr al-ardh hadhihi, yawma tubaddalu al-ardh ghayr al-ardh was-samawat, ardh ukhra. Yadhhabun kulluhum ilayha hunak. Pastaj do të ketë një fryrje në brit të tret, ku njerëzit do të lëvizin për në tokën e mahsherit. Toka e mahsherit, toka e gjyqit, është një tokë ndryshe nga kjo tokë në cilën ne po jetojmë. Zoti thot në Kur'an, do të ndrohet toka dhe qielli. An-nas fi hadha al-mahshar khaifun, fazi'un, wajilun, yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa khawf wa surakh wa faza'. Illa hadha al-mu'min la yahzunuhum al-faza' al-akbar. Njerëzit në këtë ditë vështirë do të jenë trembur, të friksuar, të hallakatur, të stresuar, në depresion, probleme, siklete. Ikën nona nga biri, ikën biri nga nona, vllai nga vllai, baba nga djali, djali nga jati, e kështu me radhë. Përveç besimtarit, besimtari është i qetë, është në rehatlik. Kam yajlisun fi hadhihi al-ardh?
Sa do të jetë koha që do të qëndrojnë në ditën e gjykimit? 50000 sene. 50000 vjet. Faqat yantadhirun al-hisab min Allah subhanahu wa ta'ala. 50000 vjet është zvritja, pritja që ata presin që të fillojë gjyqi. Al-wad' al-'am al-an fi hadhihi al-ardh. Ash-shams tadnu min an-nas wa ya'raquna bihasab a'malhum. Situata nuk është e lehtë. Dielli afrohet dhe njerëzit fillojnë të djersiten dhe djersët e tyre arrin ku kanë qenë punët e tyre të këqija. Lakin hadha al-mu'min haluhu hal akhar. Ndërsa besimtari nuk ka lidhje fare me këtë situatë dhe me këtë vështirësi. As-sa'ada fi hadhihi al-ardh, ardh al-mahshar min al-mu'min. Awwal ma yadhhab ila ardh al-mahshar, fa yara hunak Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqifu 'inda al-hawd. Momenti i parë që ai shkon në tokën e mahsherit, i shkojnë sytë tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe pranë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do të jetë një lum i madh. Al-hawd murabba' ma'uhu abyad min al-laban, ta'muhu ahla min al-'asal, aniyatuhu 'adad al-ku'us akthar min an-nujum. Është një rezervuar i madh i posaçëm i përgatitur për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe për pasuesit e tij. Ngjyra e tij është më e bardhë se e qumshtit, ëmbëlsia e tij më e ëmbël, më e ëmbël sesa mjalti, ndërsa numri i gotave dhe i kupave që do të merren prej tij është më i madh se numri i yjeve në qiell. Nadhab hunak fa na'raf an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ya'rifna ya rasulallah ana min ummatik. Ana min atba'ik. فلما ينظر الي يعرف انني من اتباعه فيعطيني بيده صلى الله عليه وسلم لاشرب. Shkojmë tek vendi ku është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe do i themi o pejgamberi i Zotit, un jam prej pasuesve të tu, kam besuar tek ti dhe ai do të na shohë mbas shenjave që neve na ka dhënë Zoti xhelel xhelaluhu, ai do të na japi kupën e ujit ose gotën e ujit ku ne do të pimë dhe mbas sa pije më nuk do të ketë etje dhe uri. لكن كيف يعرفنا النبي صلى الله عليه وسلم من بين هذه الامم كلها وهذا البشر كله؟ Atëherë një pyetje, si do të na njohë neve pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në mesin e këtyre njerëzve, miliona njerëzve, si do të na njohë, si do të jetë mundur që të na dallojë? الجواب ان امه النبي عليه الصلاه والسلام اتباعه سيذهبون في ارض المحشر وسط الناس لكن لهم علامه. Do të na njohë megjithëse ummeti i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam do të shkojnë dhe do të jenë mes njerëzve dhe të përzier me njerëzit, po ummeti i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam do të ketë një shenjë nëpërmjet të cilës Muhamedi sallallahu alajhi wasallam i dallon pasuesit e tij. Al-alama hiya an wujuh ummati an-nabi sallallahu alajhi wasallam bayda fiha nur wa aydihim fiha nur wa arjuluhum fiha nur. Shenja dalluese do të jetë se fytyrat, duart dhe këmbët e besimtarëve do të jenë me dritë, do të jenë të ndriçuara, do të kenë dritë, do të kenë vëzëllim, nur. Lima hadha nur, kala sallallahu alaihi wasallam, min athar al wudhu wa sujud. E kjo dritë vjen si pasoj, si që ka thëmë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e abdesit dhe e sejdes. Lidhalika, alladhi la yusalli wa la yatawadda, rubbama la ya'rifu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye ai njeriu që s'merr abdes, e që s'falet, si do ta njohë atë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Nuk i ka shenjat. يعطيه النبي عليه الصلاة والسلام فيشرب شربة كأس واحد فلا يظمأ بعده أبدا ما في عطش. Atëherë e merr gotën e ujit nga dora e bekuara e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe e pin një gotë nga ky ujë dhe pas kësaj ai nuk do të ndjejë më etje dhe uri. طيب الناس الان كلهم في الشمس وعرق هذا وين يجلس المؤمن هذا يجلس تحت ظل. Gjithë njerëzimi në këto momente, këto 50000 vjet është në pritje poshtë diellit, djersët, problemet dhe shqetësimet. Ndërkohë që besimtari jo, ka është muhabet tjetër për të ky do të jetë në një hije. Çfarë kjo hije? Min ayni ati hadha dhill fi hadha al-makan ardh al-jadida? Nga vjen hija në këtë tokë të re që s'ka asgjë faktikisht as pemë as gjë të. Nga vjen hija? Wal ardh mustawiya, ma fiha ay shay, ma fiha shay murtafi, ma fiha jibal, ma fiha ay shay. Toka është e dyst, nuk ka male që të shkosh në hije të malit, është e dyst. Nga vjen hija? هذا الظل هو ظل عرش الرحمن سبحانه وتعالى. Kjo hije do të jetë hija e fronit, e fronit Allahu xhalla xhelalu, hija e arshit. المؤمن يجلس في هذا المكان مع اصحابه ليس لوحده. يجلس مع المؤمنين الذين كانوا يصلون مع بعض مع بعضهم في الدنيا ويصومون مع بعض ويعملون الخير مع بعض يجتمعون في نفس المكان هناك. Besimtari nuk do të jetë i vetëm,
do të jetë bashkë me vëllezërit e tij besimtar që kanë qenë në jetën e kësaj bote. Gjithë bashkë aty do të bashkohen. Që janë falë në këtë botë, që janë lutë në këtë botë, që kanë agjëruar në këtë botë, do të jenë gjithë bashkë në hijen e arshit Allahut. Thumma yadhhab an-nas khasatan alladhina fi ash-shams wa an-nas kulluhum yuridun an Allah subhanahu wa ta'ala yabda al-hisab. Fayadhhabuna ila Adam. Ya Adam, ishfa 'inda Allah li yabda al-hisab. فيعتذر آدم ويعتذر نوح وإبراهيم وكلهم يعتذرون إلى أن يأتوا إلى محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أي njerëz që janë diellat e povojnë edhe thon pse mos ti themi pejgamberëve që të fillojnë që të ndërmjetësojnë tek Zoti dhe të filloj gjyqi shkojnë tek Ademi alayhi salatu wasalam i thon o Adem na ndërmjetëso tek Zoti që të filloj gjyqi thot Ademi unë nuk kam për atë punë shkojnë tek Nuhu, thot unë nuk jam për atë punë, shkojnë tek Ibrahimi, thot unë nuk jam për atë punë, shkojnë tek Musa alayhiselam, thot unë nuk jam për atë punë, shkojnë tek Isa alayhiselam, thot unë nuk jam, shkojnë tek Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe këtu vjen momenti i ndërmjetësimit të madh. Fa yashfa 'inda Allah, yasjud wa yahmad Allah, thumma yaqulu irfa' ra'sak. Wasal tu'ta washfa tushaffa, fa yad'u Allah an yabda al-qada'. Fa ya'ti Allah subhanahu wa ta'ala li yabda al-hisab. Atër vinë të Muhammedi s.a.s.rem dhe Muhammedi s.a.s.rem thotë po, unë jam për të, bie në sejtë në arshin e Zotët Gjellë Gjellaluhu, i lutet Allahu dhe falëndëron dhe madhëron dhe dlirëson, dhe në atë moment vjen një zë nga lartë nga Zotët Gjithësis, o Muhammed s.a.s.rem, ngrije kokën, kërko, të të realizohen kërkesat dhe ndërmjetëso, se ndërmjetësimi do të pranohet, thotë o Zotë, le të filloj gjyqi për njerëzit. Në atë moment fillon dhe gjyqi i madh. Thumma yati Allah wa jaa rabbuka wal malaikatu saffan saffa. Yati Allah subhanahu wa ta'ala li yafsil bayna an-nas. Awwal man yuhasabun hum ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-muslimun. Vjen Zoti i gjithësisë, siç e thotë këtu në Kur'an, dhe do të vi Zoti dhe malaikët, do të jenë rreshta rreshta tabor tabor dhe fillon gjyqi. Dhe njerëzit e parë me të cilët do të fillojë gjyqi në botën tjetër janë pasuesit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Fayati dawri, dawruk. Fulan, Talal, idhhab ila Allah, yurid an yuhasibuk. Dhe kështu vjen rradha e njerëzve një nga një, për shembull thot filanit, fistekut, Talalit, hajde thot filanit et, të erdhi rradha. Yadhhab al-mu'min ila rabbih yuhasibuh, baynahu wa bayna Allah, yukallimuhu, ma fi tarjuman. Thot do të shkoj tek Zoti i tij, është vetëm ai dhe Zoti, askush tjetër përveç tij, nuk ka përkthyes. Ai flet me Zotin, Zoti flet me të direkt. Akin hadha al-abd al-mu'min, madha yaf'alu Allahu bihi? Vall, çfarë do të ndodh besimtarit në këtë takim të veçantë mes tij dhe Zotit? Yudnihi Allahu minhu, yuqarribuhu ilayh wa yadh'u alayhi kanafa yasturuhu la ahad yara. Allahu xhallaxhalal wa afron robin e tij pranë vetes tij dhe vendos mes tij dhe të tjerëve një perde dhe fillon llogarin. Thumma yaqulu Allahu la abdi atadhkuru dhanba kadha fi yawmi kadha atadhkuru dhanba kadha fi yawmi kadha yudhakkiruhu bi dhunubihi fi ad-dunya fi ghurfatihi li wahdihi fi al-makan al-fulani ma had kan ya'lam huwa faqat wallahu yudhakkiruhu tadhkur adh-dhanba hadha fi al-makan al-fulani lamma kunt li wahdik wa huwa yaqul na'am ya rabbi adhkur. Do të thotë Zoti gjithësisë, o robim, a e mënë me në thotë filan ditë që ke bërë filan gjë, po filan natë që ke bërë filan gjë, po në filan vend që ke bërë filan gjë, gjë që nuk i dinë asë kusht tjetër përve Zotit. Ky është munduar t'i fshehe, mos t'a shohin njerëzit, e Zotit pikrisht ato e kujton. O robim, a e mënë me në ditë, pat ditë, pat natë, a e mënë me në filan vend që ke bërë filan gjë. Walakin, le enë Allah ju hibbuhu, ja kulu leh, se të artuha alejke fit dunia, wa ana aghfiruha leke ljo. E Zoti nga që e donë besimtarin, i thotë o robim, unë t'i kam fshehur në atë botë dhe s'i kanë parë njërzit, po t'i fshehë dhe sot. Thumma ju'ta kitabahu bi yamini. Fa yakhruj lin-nas, ba'd al-hisab intaha al-hisab, akhadh kitabak bi yaminik najih. Yakhruj lin-nas, ha'u muqra'u kitabiya, ana najaht, intaha al-amr. Në atë moment i vjen libri nga e djathta e ti, del nga takimi me Zotin, dhe bërtet me të madhe, unë e mora librin, shpëtova, kam shpëtuar. E janë i lexonin librin tim. Thumma yuhasab an-nas kulluhum wa yadhhabuna ila as-sirat. E kështu vazhdon llogaria me njerëzit dhe me njerëzit e tjerë derisa të vinë momenti kur do të kalohet ura e Siratit.
بعد أن توزن الأعمال والصحائف ويأخذون الكتاب باليمين والشمال الآن تبدأ مرحلة الصراط وهي من أصعب المراحل. Normalisht mbasi të bëhen llogarit, peshorët, shpërndahen regjistrat, vjen momenti kalimit nga toka e mahsherit për në xhenet, e cila do të jetë nëpërmjet një sirati, një ure, e cila lidh tokën e mahsherit me xhenetin. Dhe normalisht ky është momenti më i vështirë. Ma huwa sirat? Sirati çfarë është? As-sirat huwa jisr. Është një urë baina hafatayn. Mes dy bregoreve, mes dy cepave. Lidh dy bregje. Kam tula, kam arda, kam sumka. Sa është e gjatë dhe sa është e gjerë? Huwa adaq min ash-sha'r. Është më hollë se qimja e flokut. Wa ahad min as-sayf. Dhe më mprehtë se maja e shpatës. Wa dahdun mazalla, yani al-qadam la tathbut tazliq alayh. Dhe është e rrëshqitshme, domethënë këmba nuk qëndron të dot, rrëshqet. Tkhayl jisr خيط رفيع وتحت جهنم لوريت pra një ur të jetë me këto lloj përmasash e gjatë shumë dhe poshtë sa është një zjarr që ndizet fort zjarri i xhenemit wa jahannam la tatasawwar anha tudhi lik jahannam sawda ti mos kujto se xhenemi nga poshtë bën dritë që ti të shofsh ku të vesh komën xhenemi është i zi s'ka dritë në të wal jaw mudhlim dhe normalisht Situata është e errët komplet. Thumma yuqal ya fulan ta'al a'bur as-sirat. Idha 'abart tasil al-jannah. Wa illa tasqut fi an-nar. Atëherë do t'i thuhet njeriu filani biri filanit eja vjen. Kalon siratin, nëse e kalon rrugën atë urën do të përfundosh në xhenet. Nëse nuk e kalon është puna jote. Pa kayf ara sirat? Si ta shohë njeriu atë siratin, urën, si ta shohë? هو لو الان يمد الخيط بهذه الاضاءات ربما لا نرى فكيف والجو مظلم صد në këtë dritë dhe në këtë sit ambient gjithë drita sikur të veshim një fije floku ndoshta me zorë do të vënë syu jo më që të ishte pa drita jo më që atje do të jetë gjithë situata e errët lakin el mu'min yaj'al Allah lahu nur fayara tariqah me pa besimtarit Allahu xhelal xhelalu do të tapajis besimtarin me një dritë dhe në sajt të kësaj drita ai e sheh urën në siratin dhe do ta kalojë. Ta'rifu min ayn hadha an-nur? Mendoni ju se nga do të vijë kjo dritë besimtarit? Qala sallallahu alaihi wasallam. Bashir al-mashaa'in fi adh-dhulam ila al-masajid bin-nur at-tam yawm al-qiyamah. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam ka thënë, përgëzoi njerëzit që ecin në errësirë për në xhamia me një dritë të plot ditën e gjykimit. Yani alladhi yuhafiz ala salat al-isha wal-fajr bil-dhat fi adh-dhulm wa bard wa adh-dharam hadha yawm al-qiyamah lam yati yasir ala as-sirat an-nur 'azim qadama. Sidomos për sabahun edhe për yatsin, nëse besimtari është i kujdesshëm ndaj tyre, sidomos për këto dyja, që janë errësirë, që mund të ketë ftohtë, që mund të ketë ngritse, probleme të tjera, Allahu xhalla xhala do t'ia kompensojë errësirën në kësaj bote me dritë të plot në ditën e gjykimit. ستحدث هناك امور جديده مفاجات ساره طيبه نورمالش për besimtarin do të ketë surpriza هناك اناس مسلمون ممكن دخلوا النار او اناس سيدخلون الى النار كلهم ياتي لهم من يشفع يعني يتوسط لهم عند الله فيخرجهم من النار ويدخلهم الجنه هذا الشيء tjetër që është surpriz për banorët e besimit për iftarët dhe për besimtarët Nëse dikush prej tyre për shkak gjunave të tij ka përfunduar në zjarr të xhehenemit, besimtarët, vëllezërit e tij ose njerëzit që e kanë njohur në këtë botë, do të ndërmjetësojnë tek Allahu xhelal xhelaluhu, që ai të dalin nga xhehenemi dhe të përfundojnë në xhenet. Men hum alladhina yashfa'un, alladhina yukallimun Allah min ajl hadha al-insan. Kush janë ata të cilët do të ndërmjetësojnë? Awwal wahid Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Numër 1 Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Yashfa li unas kathirin min al-muslimin yakhrujun min an-nar aw kanu sayadkhulun aw hatta fi al-janna yaqul ya rab irfa'hum darajat fi irfa'hum darajat. Pejgamberi i Zotit do të ndërmjetësojë për disa njerëz që kanë merituar xhehenemin që mos futen fare, dhe për disa të tjerë që kanë rënë në xhehenem për të nxjerrë nga xhehenemi, dhe për disa të tjerë që kanë grada të ulta në xhenet që të meritojnë grada më të larta në xhenet. Aidan akhar yashfa Dikush tjetër që do të ndërmjetësoj Surat al-Mulk Tabarak alladhi bi yadihi al-Mulk Kapitulli al-Mulk Kapitulli al-Mulk do të ndërmjetësoj për besimtarin Hadhihi sura
تذهب إلى الله سبحانه وتعالى وتقول يا رب فلان هذا يحفظني أنا في قلبه وصدره ويعمل في يا رب يدخل الجنة فيدخله الله الجنة. Shkon suratu al-Mulk, pra kapitulli al-Mulk nga Kurani që është me 30 ajete, afërsisht dy faqe e gjysmë. Shkon tek Zoti dhe thotë Zot filani për njerëzve më ka mësuar mu përmendesh dhe ka punuar mbas mësimeve që un kam. Prandaj Zot nxirre nga zjarri i xhenemit dhe nxirr Zoti nga zjarri i xhenemit. Thumma yajtami' al-muslimun 'inda bab al-jannah. Pastaj mblidhen të gjithë besimtarët tek dera e xhenetit. Yantadhirun man? Po presin kë? Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Po presin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Fa yati an-nabi alaihi salatu wasalam wa ya'khudh halaqat bab al-jannah wa yatruk bab al-jannah. Vjen pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam dhe njerëzit po e presin pra besimtarët përpara se të futen në xhenet, e kap atë dorezën e xhenetit dhe godet. Fa yaqulu al-malak, malak al-jannah, man ant? Dikush nga brenda thret, kush je ti? Kush është? Fa yaqulu ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Do të thot un jam Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu al-malak bika umirt la aftah li ahadin qablak. Në atë moment meleku do të thot un jam urdhëruar që vetëm ty ta hap derën, nuk më lejo t'ja hapja dikujt tjetër përpara teje. Fa tuftah abwab al-jannah. Hapën dyert e xhenetit. المؤمنون الان ابواب الجنه مفتحه يشمون رائحه ويرون الجنه والكل سيدخل مع اخوه مع صاحبه مع ابوه مع امه كلهم سيدخلون الجنه مع بعض الله وريت تاني ان هابر دورت الجنهت فيلون دردت اروما بارفومي ميرسيا الجنهت تك نيرزت كان دوك بريت اتو ده نيرزت يان ديكوش مي بابن ديكوش مي نون ديكوش مي فلاين ديكوش مي شوكون ده بون غاتي بور تو فوت الجنهت المؤمن لما يدخل الجنه ما يسال وين بيتي لا لا هو يعرف بيته مثل الدنيا كيف تعرف بيتك يذهب مباشره الى بيته يعرف طريقه هابن دورت الجنهت ده بوت فيال بور تو فوت الجنهت بس دو داديا اي فندن اتين جنهت ادين شبينه تي ده ادريسن اتين جنهت سيج دين شبينه تي نيت نكسا بوته يجلس المؤمنون مع بعضهم ويتكلمون عن الدنيا اتيه بسنتارت دو تولن جنهتت ا زوتيت ده دو تفلاسين بور دنيان ده يتن نكسا بوته يقولون تذكرون لما كنا في الدنيا نصلي في مسجد هوجة دينا هوجة وتذكرون لما كنا نحفظ قرآن تذكرون لما جاء الشيخ طلال من الكويت وحدثنا صب الماء تذكرون لما صمنا رمضان وتفطرنا مع بعض تذكرون لما فعلنا هذا كله لما كنا ندعو الله أن يرزقنا الجنة تذكرون هذا في الدنيا فلاسي من يتيتين ذا ثنائماني من كنا ثنقشتو كنا بوكشتو يمي ولك شو يمي فالنا فالك جميع دينا هوجة ما من الكيدي عربي كوفيتياني أي طلالي e derdhi ujitin e këshua, bo mua betë për gjenetin. I luqim Allahu gjelëgjelarët në japi gjenetin. Gjitha këto të të kujtojnë besimtarët në gjenet. Allahu në bofër banorëve gjenetit. Amin, ja. Fa jekullun, alhamdulillah. Jekullun, alhamdulillah, alladhi hadana li hadha. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alladhi sadaqana wa'deh. Jahmadun Allah subhanahu wa ta'ala. Do të falëndojnë besimtarët Allahu në të momentet, falëndërimit të takojnë ty o Allah që në uzzove në këtë fejtë bukur. Alhamdulillah falendimi takon Allahut i cili na e mbajti premtimin që na kishte dhënë dynja se besimtarët do të fusin në xhenet. Lakin wahum yajisun wa yatahaddathun yanzurun ayna fulan fi ana a'rif wahid kan yusalli ma'i fi al-masjid wayna huwa fi al-janna ma ara. Ndërkohë që janë qetësuar në xhenet dhe i kanë zënë vendet e tyre, do të fillojnë mendojnë për shokët e tyre që nuk po i shohin aty. Thonë për shembull, po ku është filani? Ka pasur fal me ne në xhami. Falamma yabhathun فيكتشفون يقال لهم في نار جهنم do të thuat aty në çdo se filan është në xhehenem ka po ka pas sa probleme që ju s'e keni ditë, kështu që e kemi dënuar në zjarr xhehenem. طيب هو كان معنا كان معنا في يصلي في المسجد وكان يصوم رمضان معنا كل شيء لماذا ذهب الى جهنم thon besimtarët pa ishte me ne falte me ne agjeronte me ne rritem sim për shembull si ka mundsi që ka shkuar në xhehenem هذا عنده بعض المعاصي والذنوب الله يعلمها نحن لا نعلمها فلذلك استحق ان يكون في النار normalisht ky tipi do të ketë bë diçka që ka merituar xhenemin se Zoti nuk i bën padrejsi askujt تعرف ماذا يفعل هؤلاء المؤمنون اصحابه besimtarët shokët e tij në këtë botë a e dini se çfarë do të bëjnë يذهبون الى الله do shkojn tek Zoti i gjithësisë يقولون ربنا thonë Zoti ynë اخواننا في 1 2 3 في النار اخواننا كانوا يصلون معنا ويصومون معنا ويعتمرون معنا يا رب في النار
لا نريد أن نكون في النار. وثنو الزط ولزرتان منه أجروشن منه وفالشن منه لوتشن منه يكن بابون تميرا بو يان زر جهنمي تو زط بو نيوه نوك نكناك شو ولزرتان تشوهم نزر جهنمي. فيقول الله لهم اذهبوا، يقول حق المؤمنون في الجنة اذهبوا إلى النار فأخرجوا من تعرفون ممن في قلبه إيمان. Atë ju thot Zoti shkon në xhenem dhe nxirrni kënd njëfni ju për vëllezërit tuaj nga zjarri i xhenemit. Fa yada ba'd yakhruj sahiba, yada ba'd yakhruj akhuh, yada ba'd yakhruj zawjta, aw mumkin az-zawja takhruj zawja wala tukhli fi an-nar az-zawj. Allah. Kështu që shkon thot ai nxjerr shokun, nxjerr vllain, nxjerr mikun, shkon burri thot me nxjerr grun, mendoni thot se burri ta nxjerri grun për xhenem atë lloj aty. Si thonë ju? Yakhruj kull man ya'rif. Nuk e di ta. هذا كل ما يخرج هذا بعد في الدنيا وفي الجنة خلاص خلاص إذا بلحطنا في الدنيا خلاص سيبو جبرد الله أطفال ها في فور في فور في فور شوف النساء خلاص في مظاهرات في مظاهرات فوق يذهب كل واحد من أهل الجنة فمنتيتا كوندرتا شكرا قاد مشيت بورت بجانا ميت apo thonë ha, këto nga kanë zihjet në dynja, atë rrini. Kull të këtë jekun e lakë, si gjë në finë. I, mëmkin, mëmkin. La, inshallah, el kull ju khrijgë men ja'rif, men kanë ma'hu fil dunja, ja'budun Allah subhana wa ta'ala, ju khrijgë. Wa hada min barakat wa fadhl, as-suhbat tajiba. Anahum la i të rukuna ka hatta, jom al qiyama. Kjo është mirësia të pasurit vlezër dhe shok të mirë. Nuk të lejnë mas doras në gjenet. Nuk thonë, alë zënë e fitu më gjenetin, digjën atët, ja, absolutisht. Vla i mirë dhe shoku i mirë, nuk të lejnë mas doras dhe nuk të radhëton, asë në këtë botë, pa asë në akiret. Në gjenet, nuk thotë unë e fitova gjenetin, absolutisht, e nxjerë mikun të dashurin, shokun, vlajnë e ti, besimtar dhe nuk e lejnë që të digjët në zjarën në gjenet. Je gjës ehlë gjenet, fil gjenet, vajtë në amun, bi kull ma fiha, naim, adhim, lakin, بعد ان يتنعموا يناديهم الله سبحانه وتعالى اكثر بانورت جنتيت رين جنت تپريتوين ميرسيت ده بيغاتيت جنتيت اكناچن جنت ازجه نو يو مونغون جنت چدو جه جين جنت ديسا وين يو مومنت چ ديكوش يثرت اي چ يثرت است الله زوتي جسيس يقول الله لهم يا اهل الجنه تريدون شيئا ازيدكم يثوت زوتي بانورت جنتيت او بانورت جنتيت a doni diçka që t'u shtoj apo i keni marr të gjitha gjërat fekul rabbana ma fuq al janna an'amta akramtna akhrajtna min an nar atitna ma wa sharab wa asal wa kull hadha an'am hal hunaka shay akbar min hadha ather besimtarët do të përgjigjen Zotit duke thënë o Zot po s'ka më xhenetin na e ke dhon na ke shpëtu je kënaq ndaj nesh kemi shpëtu prej zarrit xhenemit s'ka më gjë plus kësaj fejmahum allah subhanahu wa taala li yu'tihim shay هو اعظم من الجنه. Në moment Allahu xhala xhala i mbledh gjithë në një vend për t'i dhënë diçka që është më e mirë se sa xheneti. Fayakshifu Allahu al-hijab fayarawna Allah subhanahu wa ta'ala. Në moment Zoti gjithësisë heq perden dhe njerëzit kanë mundësi ta shohin Allahun xhala xhala. Yansawun kull na'im al-jannah. Ai harrojnë të gjitha mirësitë e xhenetit. ليس في الجنه احلى ولا اجمل من النظر الى الله سبحانه وتعالى نقان جنات جه më të mirë dhe më të këndshme dhe më të mrekullueshme se sa shikimi i fytyrës Allahut xhel xhelal. هذه هي قصه المؤمن حياه المؤمن منذ ان مات تبدا حياته بهذه السعاده حتى يدخل الجنه. Kjo është jeta e besimtarit nga lindja e tij momenti i vdekjes pra deri sa do të futet në xhenet dhe do të përjetojë mirësitë dhe begatitë e xhenetit. Nahnu nas'al Allah tabaraka wa taala an yarzuqana al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa an yu'idhana min an-nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amal wa an yarzuqana ladhata an-nazar ila wajhihi wash-shawqa ila liqa'ihi. Amin. I lutemi Allahu xhalla xhelaluhu që të na dhurojë xhenetin e sa të jemi gjallë, të na mundsojë që të punojmë dhe të veprojmë dhe të cilëmi ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. Që me punët tona, me fjalët tona, me veprat tona, me sjelljet tona të fitojmë xhenetin. Lutem Allahun xhallaxhelalu që të jemi të gjithë pa përjashtim, për aty në njerëzve që do të jenë prej banorëve të xhenetit, të shpëtuar nga xhenemi, për aty në njerëzve që do të shohin fytyrën e Allahut xhallaxhelalu.
Allahu na bof për aty që i merr malli për takimin me Zotin Xhella Xhelalu. Amin. Amin. Jazakumullahu khair. Allah ju shpëlbe. Sa kohë ka ngel namaz nga namazi atis? Atëherë kemi 10 minuta. Kemi 10 minuta deri në ezanin e atis, kështu që këtë 10 minutë mund të shfrytëzojmë për pyetje, për të drejtuar hoxhës pyetje. Kush ka pyetje? Apo të pyesi këy juve? Se ka dhe këshu. Që ose ju nuk pyesni, ju pyet këy. Salam. Aleikum salam. Ma hija esel tariq lil fauzi bil gjenne. Unë i tash kush është rruga me e letë. Se rrugët është shumë. Rrugë një. Kërë kalë ma hija esra u esel tërë. Fe kull të lula në të rëgjëm dule u tariqa. Hada sual se elahu ahedu sahabe lil nëbi sallallahu aleyhi wa sallam. Këtë pyetje ja ka bërë njëri për shokëve të pejgamerit sallallahu aleyhi wa sallam. Nëfë sualek. أنيت أبيتي. قال يا رسول الله إن شرائع الإسلام كثرت علي وأعمال الإسلام كثيرة. أريد شيء واحد أمسكه أدخل الجنة. ثاو بيجامي زود الشوم بون نين بوتانه. مثوي جوج بوتا بوياته دوت في الجنة. فقال صلى الله عليه وسلم لا يزال لسانك رطب من ذكر الله فقط. بيجامي صلى الله عليه وسلم ثا جوهايوته تيت وجدي مست اللاجست نعبرمن جاء الله. الذي يذكر الله دائما هذا لما يموت سيذكر الله. طوط أي شيء بجد ميشت برمند الله جل جلاله إذا ما ذكيس الله تطيب تميرسي. قال الله سبحانه وتعالى والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. الله في القرآن قثن برمند ست شومت الله ذا برمند ست شومت الله الله بر أتاقا برغاتيتور ميرسي ذا بغاتيت مذا. با بيتي تيتر Vjaka, amin, vjaka. Pa. Kështë një? Mahmët. Khashëbët. Indë në e përnubë e Albania, në nasë në në khamësët e khashëbët. Adha indë u lajtë. Qënë lajtë e kënë? E kënë e sëllëm fjejë jonë se e të kënë e këjame. هل يمكن للنساء ان تصل الى درجه الشهاده وانا بونا بيتين كشتو ا مندت غات شت ارين غات ن شهيدت دوت مكوريجو ن بيتيت نشت اتي ات نيت كه باس هذا الكلام بشاره للنساء لاخواتنا الكلام اللي اقول الان كبيوتي ثوت اش ني برغزيم بر موترا تونا بسنتاره انتم ليس لكم شيء سكبيوتي اش بر غرات ثوت لاين بيتين اتي ا مندت تش غرات تارين غرادن الشهيدت زدا ثوت شهيد اولا دشمورت من اول من اسلم على الاطلاق من الرجال والنساء والصغار والكبار اول مسلم من هو كوش اش مسلماني بار ها خديجة امرأة قبل أبو بكر. بار أبو بكر. أول من أسلم امرأة. نيو بارش كابرانور الإسلام من أشتى جروا. أول من قتل في سبيل الله من هو؟ نيو بارش أشتى فرارن فينتون كارادش مور كوش. سمية امرأة. براب جروا براب. من أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أكثر واحد يحبه صلى الله عليه وسلم. كوش كشين نيريو شو بيعمل دون تمشون؟ عائشة. عائشة. كل شيء امرأة. بفتم قاعدة بس نزون راضن. إيه. أول من أسلم امرأة. أول شهيد امرأة. الحبيب إلى النبي صلى الله عليه وسلم امرأة. برا نيريو بارش برا نو إسلام إيش تني فهمه؟ نيريو بارش رادش مور ن إسلام إيش تني فهمه؟ ذي نيريو مي داشو بيعمل صلى الله عليه وسلم إيش تني جروب ني فهمه برا عائشة. رضي الله عنه. الشهداء من أمة النبي صلى الله عليه وسلم ليسوا فقط الذين يقتلون في المعارك. دشمورت نو كان فيتم اتاش فدسين نلوفت.
الإسلام. النبي صلى الله عليه وسلم بيّن أن ميتات كثيرة يعتبر الإنسان شهيد إذا مات فيها. Pejgamberi i Zotit ka treguar se shumë lloj vdekjesh nëse i ndodhin njeriu të quhet dëshmor. Al-yamut ghariq, ai që mbytet, hariq, ai që digjet, bihadm, ai që i shembet ndërtesa. Al-mar'a lamma tamut waqt al-wilada, gruaja që ose vdes në kohën e lindjes. Wa ghayra kathir kathir, kul ha'ula lahum nafs ajr ash-shahid. Të tjerë që do të marrin shpërblimin e dëshmorit në botën tjetër. Wa hunak tariq lana kullana. Dhe ka një rrugë tjetër që është për të gjithë ne e lehtë. Qala sallallahu alaihi wasallam. Men sa'ala Allah ash-shahadata bi sidq ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Kush i lutet Zotit me sinqeritet, o Zot, më jep gradën e shahidit. Do t'i japi Allahu gradën e shahidit edhe nëse vdes në shtratin e tij, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që këtë mund të arrijmë të gjithë, burrat edhe gratë. Selam rahmetullah wa barakatuh. Po. Ma hi el asnaf e leti se të kun tahta dhe l'arsh. Alladhi se kun tahta dhe l'gja a fi hadith ennehum sab'a. Në hadith është përmend se janë 7 kategori njerëzish, ata cilë do t'jene në hien e arshit ditë në gjukimin. Wa fi a'mal ukhra, 3 gajrë 7, tasil ila l'ashara. Dhe ka 3 të tjera që shkrin deri në 10. As-7 alladhina dhekarahum nabi sallallahu alaihi wasallam, في الحديث 7 كاتيجوري تش بيغامين ساسمي كا پرمن ن حديث امام عادل ورهيسي دريت طبعا الامام ليس فقط هو الحاكم نوك بات فيال وتم پر اتا تش كا پوشتت بات فيال پر چدو لوي ودهيسي ده پر جيسي الوالد في بيته امام باباي ن شبين اتي يش كا رولين ودهيسيت المسؤول في العمل في الوظيفه امام پر جيسي ن پون كا رولين ودهيسيت فاذا كان عادل يكون في الظل يوم القيامه ظل العرش نصاشت الدريت دو تيت نن هين عرشت اثنين دو شاب نشا في طاعه الله ني ديالوش ايري تشا كا نيسور تشش نريني ادوريمن الله واحد من صغره يعني من يوم كان شباب وهو يطيع الله سبحانه وتعالى بعيد عن الحرام ديالوش ايري تشا كا نيسور تشش نريني نتي ادوريمن الله لارج حرامت ثلاثه تري رجل قلبه معلق في المسجد tre ai njeriu që zemrën e ka të lidhur me xhamin. Yentadhir waqt as-salah. Gjithmonë sa herën koha namazit e ka mend në xhamia, ke falja. Kul ma kharaji min al-masjid arada an yarji alayh. Yuhib wa yishtaq ila as-salah, yuhib al-masjid. Sa herë që del nga xhamia mendon për të kthyer prapë në xhami, do xhamin, do namazin në xhami. 4 4 2 tahabba fi Allah. Dy burr, dy njerëz që janë dash për hir të Allahut. يعني انا ما جيت البانيا ما اعرف لكن احبكم في الله وسكمرت شيبري كوت كمرت يدو بريرت الله الله داش احبك الله ان شاء الله نكون تحت الظل يوم القيامه لان تحببنا في الله ليس لاجل مصلحه ولا لانك تخدمني ابدا في الله فقط لوس الله جيت يمن هي نارشت سبسه يمي داش بريرت تي سنا كان بلد نك دوند صوت اسجه وتم س كنسيا زوتين 5 بس رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله امرأة دعته إلى الحرام وقال أعوذ بالله أيش أثرت نجروا بري مارلتت ذا ثوت أن إفريكسوهم الله نوك يفروت مارلتت هذا الذي يترك الحرام لله يكون تحت الظل يوم القيامة أيش ألن حرام من بريرت الله دو تيت نهي نعرشد تيت نجكيمي 6 جاشت رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شمال ما تنفق يمينه صدقه ما احد يعلم عنها الا الله ذاي شي يبني صدقه تفشهت تشه دين صدقه اسكوش تيتر برس الله جل جلاله اس دورا تيتر نوك كا باك صدقه من كبتيمين اش فشهت شي يب صدقه 7 شطات رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه يعني كان لوحده ليس معه احد فتذكر الله تذكر الجنه تذكر النار اشتاق الى الله فدمعت عينه نيريتي اللي فالت من vete dhe prej frikës ndaj Zotit prej dashurisë që ka ndaj Zotit i rrjedhin syt lot 8 8 من انظر معسرا او وضع عنه يعني انا اعطيت الشيخ احمد فلوس قلت بعد شهر ترجعها بعد شهر قلت له خذ شهر اخر او خلاص انا لا اريد هذا انا اكون في الظل ليس هو
Thot ai cili toleron një njeri që i ka një borx. Për shembull, thot i kam dhënë një borx Hoxh Ahmedit dhe kryt muaj që ky duhet ta kthej borxhin, un i them shtyja dhe i muaj ose ja fal krejt. Thot un do të jem në njën e arshit. Tisa? Nënt? Men aballa ra'sa ghazin. Bimana, yusa'ad al-mujahid fi sabilillah. Nënt, a i cili ndimon një luftëtar që shkon për luft, e ndimon që të ketë mundësi të luftoj. Ashara, l'akhir. Dhjet. Ai sadaka, al-mu'min fi dhulli sadakatihi jaum al-qiyama. Gjdo loj sadakaje që jebë njëju në këtë bot, kjo sadaka du të kthehet në hije në botën tjetër. Hadhi l'a'mal, l'ashara, hahul an ta'mal, 4, 5, 6, a'malha kulha, edhe ma stëtaat, ala l'akal wahed. Ti mundohet të bësh 10 këto gjërat, po nëse s'ke mundësi 10, 6, nëse s'ke mundësi, të paktën thotë mos dil nga një nga këto gjëra që do të jenë hije për njeriu në ditën e gjykimit. Në rregull? Okej. Hadha lazim ikun ala dawam daiman am law fa'altaha marra ukhra. Yani rajul da'athu imra'a marra fi 'umra aw sadaqa bi sadaqa. Ato gjëra që janë një herë në jetë, siç është rasti ideologjë që erton. Hatta law dam'at 'ayna min khashyati la walaw marra. Law tasaddaqa bi sadaqa law marra. Ama imam 'adil lazim. Imam 'adil yakun madam huwa imam yadhall ya'dil. Nëse çosa është puna për atë drejtuesin ose udhëzën, ai do të jetë gjithmonë sa të ketë këtë pushtet. Po, çose kanë një pyetje tjetër? Po mos e ndërtoni pyetjet mbi këtë pyetje, tani pyetje tjetër. Po. Em selam. Por da? Në çfarë? Tani çfarë tani si t'ia bëj pyetjen këtij unë? Po po. Pyetje më të thjeshta. Po, i pyetje tjetër, është shumë e gjatë kjo, kupton? Aleikum selam. Ja, një herë. Po gjenca. Pyten vete, pas taj ta përkëthej unë. Ma, sëllë. Sëllë hu nësë kilometrë. Badin, në manë të lamin në mëzgjit, anë u tërgjim leka. Hadër. Po, gëndës. Alim selam. El halë e lëti e murra aleha lë umme, ma hje afdal shej li للنهض بها ولمساعدتها لتخرج من هذه الحاله افضل حل ان تنهض بنفسك mënyra më e mirë që të ndihmojmë ummetin për të dalë nga kjo situatë që është që ne të rregullojmë veten tonë. Qala Allahu ta'ala. Allahu në Kur'an thot: Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum. Zoti në Kur'an ka thënë: O ju që keni besuar, ruani veten tuaja. احيانا الواحد يفكر يريد ان يصلح المجتمع وهو الان قلب غير صالح. ndonjëherë njeriu mendon të rregulloj botën, të rregulloj umetin, të rregulloj gjithë popullin, kujtose ndërkohë që ai vetë akoma nuk e ka rregulluar. لو اصلح كل انسان نفسه واهله انفسكم واهليكم ثم يبدا من حوله سيصلح الناس. Atëherë veten tatë, familjen tatë, sillen fe, sillen besim, orientoj ashtu siç duhet, e nëse gjithë secili prej nesh do ta bënte këtë punë, atëherë nuk do të kishte më shoqëri të keqe. Aleikum selam. Si thotë për shembull? Ti si thotë, do të jetë gjithë botën apo vetëm me vend botës? Edhe shehu kështu thotë. Ti je i sigurt që kështu ka për të thonë? Ku? Çfarë të bëj këtu për shembull? Çfarë të bëj? Malesh, ha? Mirë, në pyetje tjetër se erdhi koha e ezanit. Ka ardhur koha? Gjejt.
جاء وقت الأذان. أواش أواش. فالبز وقت دي الرجولدش تكبر دابون إن شاء الله. كل هذا الشباب ممكن تؤذن؟ إن شاء الله. بس في مؤذن نحن ندفع له الراتب يا براحتك أعطيه راتب. براحتك. كم من نومي تفراس الشيخ وأذانن؟ يبلشيو نماز دي أكشامت؟ ها؟ تاني تفوسي من مامبر ياتي أبو تراس الأذانن ستدوي أسبان. عشان يشهد المسجد، يشهد يوم الخير المسجد. قلت لهم يؤذن قلت أم يدخل إمام؟ لأن قلت الاثنين ما يصلح. براحتك، على راحتكم، على راحتكم. أنا أمزح. Mirë, atëherë në emrin tuaj, bismikum xhamian, ashkur shejhana li muhadaratihi at-tayyiba al-qayyima, sallallahu tebaraka taala an yuzihu khayr al-jaza wa an yaj'al ta'bahu wa juhdahu wa jahdahu fi mizan hasanatihi yawma la yanfa'u malun la banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Në emrin tuaj falenderoj hoxhën e nderuar për ligjratën e bukur që mbajti dhe elus Allahun që mundin e ti dhe djersin e ti dhe hapat e ti ti vendos në peshorën e veprave të ti të mira në ditën e gjykimit. Allahu ju shpërblet dhe juve me të mirë. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanak Allahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.